I zemëruar shfaqur udhëheqësi korean në Veriut Kim Jong Un në pamjet më të fundit të publikuara nga agjencia e lajmeve KCNA e vendit të tij në lidhje me adresimin e situatës së përmbytjeve me të cilën është përballur vendi gjatë kohëve të fundit. Shenjestër e zemërimit kanë qenë kryeministri Kim Tok Hun dhe zyrtarë të tjerë të lartë që shoqëronin liderin gjatë një inspektimi në terren në provincën jugore të Pjonganit. Për shkak të problemeve me sistemin e kullimit ujë që ka vërshuar nga deti, ka shkaktuar përmbytjen e rreth 560 hektarëve tokë, përfshi edhe 270 hektarë të mbjella me orizë. Ndërsa kritikoi neglizhencën sipas tij shumë të papërgjegjshme ndaj detyrës, Kim u drejtua Kim Tok Hun duke thënë se kishte inspektuar territoret e shkatëruara vetëm një apo dy herë, por edhe atëherë duke sikur nuk kishte patur as pak lidhje me situatën. Ekonomia e vendit është njollosur nga ky lloj adresimi, vijoi mëtej lideri korean veriorë. Vizita në jug të vendit është një nga më të fundit e një sër inspektimesh që udhëheqësi korean verior ka zhvilluar në fermat e goditura nga përmbytjet, mes shqetësimeve që po shtohen për një krizë ushqimore në vendin e izoluar. Analistët thonë se kritikat e Kim mund të paralajmërojnë ndryshime në qeveri dhe se ekonomia e vendit komunist nuk po zhvillohet siç ishte planifikuar.